Kjo ishte java e diasporës dhe nuk kishte si ndodhte ndryshe, përveç se duke u përpjekur që të kem këtu në Tryezë dikë që ta mishëroj atë përpjekjen e suksesshme të shumë kujt që u nis dhe ka përceu detin apo malet për një ëndër. Dhe le të shohim deri në fund, po unë personalisht kam bindjen që edhe ju do të ndani me mua opinionin se Aldo Shlaku, i cili dikur ka qenë një nxënës i shkollës Onufri në Elbasan dhe sot kompozon muzikë për filmat e Hollywoodit, është njeriu i duhur për shkruar edhe këtë javë, edhe duke e përmbledhur përmes një shembulli domethënës sipas meje, apo nuk je shembull domethënës. Duke parë pak se me kë do kisha të bëj, nga i pamja e backgroundit e rrugës nga ke ardhur deri këtu, pash origjinën e ke nga Shkodra. Origjina është nga Shkodra, le e rrit në Elbasan, se mas internimeve familja e Timetit përfundoi në Elbasan dhe unë u lind atje, 18 vjeç, mas shkollës mesme, ikëm. Po sigur ta elaborojmë pak dhe ta përshkruaje pak më gjatë regjizurën tragjike të internimit. Po neve brezi im, unë të paktën se im vllai e preku dhe më shumë pak. Bile ka qenë shkollë ke Juve në Akademi për pikturë. Ashtu, kush? Mikel Shlaku. Në cilat vite ka qenë? 86-90. Ka qenë më njëherë mbasi unë kam mbaruar. Me ke klasa Gimzajmit për skenografi. Kam qenë aty, po unë kam qenë asistent pedagog në një klasë tjetër, po unë jepja vizatim dhe kompozim. Me fjalë u lindëm në Elbasan, prindrit të dy pastaj u njoftëm në Elbasan teatr, janë ndër themeluesit e teatrit të Elbasanit, edhe Imat dhe Imam. Timat patjetër që e përzon nga puna një moment kur vala e luftës klasave u ngrit. Ai përfundoi me tip. Po me çfarë ishte lidhur? Ishte lidhur me gjyshin? Gjyshi ishte oficer në ushtrinë e Zogut, dhe dënuar me vdekje u arratis, i vran të vllajin Markun Shlakun dhe pastaj internuan familjen në Berat, në Berat Kala, pastaj në Tepelen, pastaj në Savër. U kthyn kur i çun në Elbasan, pastaj u njoft me Timam aty. Themelun teatri, ishte pjesë e Bërthamës që themelun teatrin në Elbasan. Po. Dhe aty u ban aktor të dy, Imam vazhdoi, Timat e hoqën, mas disa vitesh. Edhe ne pastaj unë për muzikë, im vlla për pikturë. Po në 90-ën, 91-shin janar, si familje komplet ikëm. Po ti ke qenë për muzikë... Kam qenë tek Onufri në Elbasan. Tek Onufri, pastaj nuk shkove në Akademinë e Artëve. Jo, në akademi kam bërë vetëm trompën, me Isak Shehun për 3 vjet, vit 2, vit 3, vit 4. Vija këtu në Tiranë që bëja trompën. E ke disë më vonë se vllai pak. Unë shkollë mesme në 86-ën, ai në shkollë të lartë 86-ën. Kështu që po sa erdha këtu. Do të ke kap momentin e fundit. Kur shkoja unë për konkurs këtu, që në Teatrin e Operës, shifshim njerëz që u futën për ambasada kështu, po në atë moment fare se mendja ishte te konkursi, me fjalë ishim programuar që konkursi. Po sa mbaroi konkursi pastaj nuk rrihesh, nuk ishte e qartë që duhesh me ik. Përfundum në Greqi fillimisht, që si ishte mendu Greqia asnjëherë, po aty gjetëm pasaportat blem dhe një vizë. Po ikët familjarisht apo ikët bashkë me vllajin? Të katërt. Nuk i leshim dot mrapa prindit se nuk dishim si do shkoshim punët e si do. Unë pastaj nuk rrija dot në Greqi, si ishte për mua, edhe unë dhe im vllai ikëm në Kanada. Prindit ndjen në Greqi? Prindit ndjen në Greqi për disa kohë. Pastaj i morët atje? Apo kanë atë unë. U kthyn në Tiranë. Se nuk doshin Greqi ato pastaj, megjithëse unë i thoja rrini mos janë kushtet më të mira, jo. Po kur i pashtu në Tiranë pastaj, thashë di çfarë mirë ban që u kthyn, se njerëzit e vet
respekti, kolegët. Po ndetën në Greqi nga 17 vjet prindit. Kështu që pastaj unë Kanada kompozicion atje. Ndetën 17 vjet. Po çfarë bënin në Greqi? Pension, po ishin aty, me fjalë. Mirë kaloshin se Greqia është e lehtë, po që se nuk ke nevojë të punosh. Me fjalë, sipas perspektivës time të Mbanit ju domethënë. Po, familja tash, kështu është edhe punë. Jo, normal, patjetër. Dhe pastaj u kthyn, vendosën të ktheheshin, i madh do të kthehesh. Shpun kam unë këtu, thoshte. Unë kam shtëpinë time atje. As shtëpi s'kishte këtu, po e kishte tek në kuptimin që duhet të kthehen. Dhe u kthyn, shumë mirë bën që. Tash unë them shumë mirë bën që u kthyn. Kurse ti me vllajën qëndruat në Amerikë. Po. Po vllai me çfarë merret atje? Pikturë. Montreal është. A ka shkuar në Kanada? Po. Ai ndeti në Montreal, unë mbarova dhe shkova për pas universitarin në Los Angeles. Ku mbaroi Montreal? Montreal kompozicionin. A se shkut në Kanada në fillim? Po. Nga Greqia. Nga Greqia në Kanada, Montreal. Shkut me kështu aplikim të rregullt. Po. Unë shkova për studime. Po. Me fjalë. Dhe pastaj unë shkova. Dhe studioi muzikë atje? Muzikë, kompozicion. Kompozicion studioi, jo tromp. Jo, kompozicion. Duhet zgjidhja një dhe nuk ishte kohë. Unë studioja tromp 8 orë në ditë, s'kishte kohë, 8 orë për kompozicion, 8 orë për tromp, nuk s'mjaftoshin 24. Kështu që duhet zgjidhja një dhe po tromp për qef e ke vazhduar? Patjetër. Çdo pjesë i shkruaj biletë, trompa duhet të jetë. Është e bukur. Është e frikshme, bukur është. Unë them që se ke dhe një lidhje fizike. Tash çdo instrument ka lidhje fizike, patjetër, se violina, piano e kështu, po trompës duhet të frymorët duhet të japësh frymë që të nxjerrësh tingullin. Ke një lidhje pak edhe më fizike se sa violina për shembull. Po si pjesë e fytyrës, si zgjatim. Patjetër. Na thoshte Isaku për shembull edhe shkallën major minor këndoje thoshte. Që më kujtohet që është 16 vjeç, me fjalë, se ka të lidhjen e. Po në Kanada mbas shkollës ike direkt në për pas Los Angeles. Universitare. Edhe nuk lëvize më që aty apo lëvize. Nuk lëviza më, kam 24 vjetësh në Los Angeles, po se mbarova shkollën dhe një profesor im aty më tha ti je i huaj, më tha, po tash kanadez, ai më konsiderote kanadez, nuk dinte historitë e tjera, ato shtresat e lakrorit, si e themi. Dhe më tha ti do punosh për mua. Dhe ndeta punova për atë profesorin tim për 5 vjet. Ajo ishte shkolla tamam, me thënë drejtën. Po çfarë punoi profesori? Çdo muzik filmi që bate. Bënte muzik filmi ai profesori. Po. Kompozitor me emër në atë kohë, edhe tash është me emër, po atëherë ishte në pikun e vet. Dhe të ndihmuat me çdo gjë. Po çdo më thënë punosh për një kompozitor. Po ta ndihmosh me kompozimin, me shtjellimin e temave, me orkestrimin, me menaxhimin e orkestrës, me çdo gjë që ka nevojë, me përgatitje, se ishte edhe profesor në universitet, me përgatitjen e klasës që do jepte mësim. Do ishte si asistent i tij. TA. Por në filmat që merrte ishim për të orkestru, për të marrë 4 masa muzikë me abatet, dhe i vendoste përse çfarë. Po ajo ishte shkolla tamam, me thënë drejtën, se ti mund të lexosh, mund të mësosh, mund të bash praktik, mund të shkruash diçka që s'ka rrezik në kuptimin që është pjesë projekti shkollës, po nuk e ke rrezikun që të heqin nga puna për shembull, ose jo, nuk është kjo po e zëvendësojmë. Shkolla vërtet është kur del në unë rash pak në jestek të butë, si i themi. Ty të ka buzëqeshur fati shumë fort, se aty kush e di sa ka kompozitor që ndërrojnë ta kenë atë akses dhe se gjejnë, është normale, është xhungël e madhe. Është e çuditshme fakti se më ka thënë një herë, masi mbaruam një film, ishte Spider-Man 2. Dhe më thot, ti e ke arrit 50% suksesit që ke mendu të arrish në gjithë jetën tënde. Çfarë thot ky? Dhe pastaj më shpjegoi dhe më tha se je këtu. Thash, okay. Dhe pastaj u ballogaria, tha se ka njerëz që s'vin dot, ka njerëz që se marrin guximin tikin, ka njerëz që kanë fëmijë, kanë halle familjare se të vinë, ndika këtu, je këtu ke dera, je duke ra derës. Kështu që dhe ishte që derë ti e brenda. Në atë kohë flas. Në atë kohë kur isha duke punu për atë. Po si ndodhi që u shkëpute dhe more atë komisionin e parë, porosinë e parë?
Po, e bëra për ja 5 vjet dhe ishte vendim që ja thash, unë kam marrë tu ta provoj vet. Me fjalë do ishte edhe një vit tjetër po një lloj. Ne nuk rrim do të rahat në shqiptarët. Si e pritje? Patjetër shumë. Bile më respektoj dhe më tepër kur ja thash. Se më tha, ka shumë tjerë tha që rrin këtu punojnë 15 vjet. Thjesht marrin atë rrogën aty dhe binë rahat. Bravo, më tha dhe vazhdum. Thjesht mora një të ri. Po kur i the që do iki, kishe diçka gati apo? Jo. U hodhe prapë. Po, jo, nga fillimi edhe. Pas ke bërë shumë akrobacira para fatit. Fatit pas ka majt nga i udh me i dorë, kap me i dorë. Tashti fati ka punën e vet, unë kam punën time. Jo, patjetër. Jo, po se mund të shkëputesh edhe normal. Apo i kishe një derë për të kthyer ai. Derën e ke, po unë nuk kthehem. Unë kam i Kanada me bilet një drejtimshë. Projekti i parë ishte një serial fëmish, animacion, unë duhet shkruaja 13 këngë, ajo më shpëtoi, sepse ishte projekt që 6 muaj. Ai ishte projekti i parë. Do thoja një 3-4 muaj mbasi u dola vet. Nuk kujtohet as si u lidha me këto producentët ashtu, po vet njeh, kështu fillon, kap një projekt, atë projekt e përdor pastaj për projekte tjera. Pastaj patjetër duhet i bish punës më rapa, se një projekt mund ta marrësh, po nëse nuk të marrin ke i dyti, po që se nuk vën ato piketat. Se çështja e muzikës patjetër që është subjektive, normal që dikujt i pëlqen, dikush i pëlqen, po në muzikën e filmit, sidomos në këtë industri, është çështje produksioni. Unë jam një pjesë e produksionit dhe duhet të shohësh. Po këtë që njërën kufje vën vesh tjetrën e lë jashtë e ke nga studio? Po patjetër duhet ngjojmë edhe çik veten. Ke për të balancu zërin e ambientit me zërin e kufjes. Po sa vite u bën tani në Los Angeles në 24. Në karrierë, po gati 19 vjet. E tani çdo gjë është okay, domethënë ka momente rënjesh, ka momente që të harrojnë. Momenti më i vështirë, në thojsa, ka qenë Covidi. U mbyll çdo gjë, nuk ishte filmime, nuk dishim çfarë po ndodh me industrinë, u mbyll çdo gjë, me fjalë. Se si ishte çështja ke projekte në atë moment, ishte çështja që se në atë moment ishte xhiru filmi dhe unë isha duke shkruar muzikën diçka që është xhiru. Ishte ideja që çfarë do ndodhi në vitin e ardhshëm. Ishte pak konfuze si situatë për të gjithë, jo vetëm për muzikën, po kaloi, nuk e di, ja ku jemi prapë tash këtu. Ky është viti më i angazhuar që kam pas ndonjëherë. Janë 6 projekte në të njëjtën kohë dhe tash po themi që të shohim si do. Ke asistent, ke Po, patjetër. Sa veta ke që punojnë për ty? 3 kam të përhershëm, një është në Gjermani inxhinieri im që e përdor gjithmonë për miksazhin e muzikës, atë kam që nuk e ndaj. Çfarë është Gjerman? Gjerman. Si e ke njohur? Incizova muzikën në një filmi në Berlin. Atje doja të shkoja prej tingullit, se kishte shumë tunç, frymorët, dhe atë tingull doja, se doja pak atë tingullin e Wagnerit, Mahlerit, dhe thash, do atë, po shkoj në Gjermani marrë punë. Dhe ai më prezantuan disa orkestra Çado Bashin, se Praga ka për shembull orkestrën e vet që merret me incizim muzike filmi. Praga, Budapesti, Shkupi, janë gjitha këto. Por unë doja tingull të veçantë dhe Berlini ishte ai që doja. Punova, më pëlqyn shumë që atëherë thash këtu. Kështu që do incizon atje. Po, incizoj atje dhe ai mikson çdo gjë që unë baj, pavarësisht ku incizoj, për shembull, dhe nëse nuk incizoj, çdo gjë që e baj unë e mikson ai. Shkon në Berlin e bane. Do të keni gjetë gjuhën. Po, ai është precise, fix, me të njëjtën ndjeshmëri muzikore siç jam unë. Më çudit çdo herë që më kthen miksazhin për mirë flasim, edhe ka atë se edhe unë du të inspirohem, me fjalë, se unë jam gjithë ditën të bëj muzikë, enjoy kështu dhe lej, është ritmi aq i shpejtë sa s'kam kohë që dhe kur ma kthen dhe enjoy them ja vlen. Ky është grupi i punës. Po gjithmonë tash edhe jemi pak të pavarur që Po të dy tjerë çfarë janë? Asistent. Njëri është me origjinë turke. Ka marrë shkollën ndaj atje, dhe është aty. Tjetri është amerikan aty, vendas. Shqiptarë të tjerë kanë atë qerthullin ku je ti apo s'ke desh? Në muzikë
Kemi një vajzë shumë të mirë italiane, Dursaka shqiptare, që ka mbaruar në Oklahoma dhe në USC ku ka mbaruar. Ajo punon në operën e Los Angelesit dhe në çdo orkestrë që incizon në Los Angeles, shumë e mirë. Është pjesë për çdo projekt. Po çfarë është violiniste. Për çdo projekt duhet merret telefonina, ke lista ke të parë, se tash do ndihmoj njëri tjetrin edhe. Po është e mirë. Shumë e mirë. Sa them unë është e reja apo ka kohë aty? Ajo ka 17 vjeç, siç shkoshin këto vajzat në vitin e fundit të shkollës mesme dhe pastaj ndeti në universitet, pastaj u njoftëm aksidentalisht sepse ajo takoi kur erdhi në LA, kërkonte kush kishte ardhur nga Universiteti i Oklahomës në LA dhe për shans takon një që kishte mbaruar në Oklahoma, e martuam me shokun tim të ngushtë. Kur i thot kjo këtyre që jam shqiptar, çfarë thotim, miku jon më i ngushtë është shqiptar dhe kështu ndodhi, aksidentale fare. Po ajo është shumë e mirë, Ina është shumë e mirë. Po në këtë pjesën që ka të bëjë me regjisorët, me aktorët, sa përfshihesh? Varet nga filmi. Domethënë, normalisht për një kompozitor filmi, kur fillon puna? Fillon gjatë filmit apo mbas filmit? Varet nga filmi. Edhe nga regjizori, si punon regjizori. Një regjizor me të cilin punoj vazhdimisht, ai më jep skenarin direkt. Bile një projekt më dha librin. Lexova librin që do bazohesh skenari, që u shkruaj skenari, që pastaj që përfundum shërzhirin. Ajo është ideale, për shembull, se je pjesë e bisedës qysh në fillim. Por ka raste tjera, për shembull, që ja ku është filmi ke 3 javë kohë ta marrësh, se ashtu i ka shku produksioni. Dhe në të gjitha rastet duhet të performosh, se s'ke rrugë tjetër. Domethënë metoda nuk është e njëjtë për gjithë regjizorët. Po kur e merr filmin gati, ka biseda me regjizorin që çfarë si e shoh, si e ndjej, çfarë kërkoj, ku du me dal? Patjetër. Biseda e parë është me regjizorin. Ulesh, shef filmin, ka një proces që quhet spotting session, që thu muzika hyn këtu, muzika del këtu, na duhet kjo. E thot ai. E diskutojmë. Me fjalë shkruhen gjitha momentet muzikore dhe çfarë duhet bjerë në film ajo muzikë. Diskutohet, filloj unë pastaj shkruaj. Tashi me teknologji mund vita ngjohet dhe ta shofi komplet të mbaruar pothuajse me imazh, nuk ka ma po i bim piano dhe po imagjinoj se do jetë këtu do hy flauti, këtu do hy klarineta, nuk bëhet fjalë më për këtë punë. Në shkuptim. Kam teknologji që e prodhoj komplet në kompjuter, me fjalë që ngjon flautin, ngjon klarinetën, nuk kam nevojë t'ia shpjegoj, është orkestra ngjohet. Mirë, pa ajo është për t'ia treguar ti, se pastaj fillon. Jo, pastaj kur aprovohet çdo gjë, pastaj shkohet. Se nuk është e njëjta gjë. Jo. Çfarë ndryshimi ka midis kësaj që prodhon teknologjia dhe asaj që prodhon Gjermania? Tash në veshin tim është esencial, nuk. Domethënë është shumë i ndjeshëm. Po patjetër, tash është tjetër gjë, ai imperfeksioni human, atë kërkojmë tash. Unë jam i trajnum klasik, në mënyrë klasike, unë jam mësuar me violinën, me trompën, nuk e rren dot veshin. Tashi ka projekte ku të thonë ke 2 javë kohë, kemi ngel pa lek fare, pa buxhet, do bëjmë çfarë do bëjmë, bane si të bash. Edhe ka njerëz që thonë, ok, po ja fus kompjuter direkt aty, dali ku dali, me fjalë. Edhe bëhet edhe po patjetër kalojnë këto punë. Unë nuk e bëj dot. Unë edhe nëse jam në një situatë të tillë, që nëse është i shok, që për shembull ky regjisor ka bën një film për arsye të caktuar. Le të thot aman se jam keq. Po patjetër do bi unë Inën apo muzikant tjerë që ta e kam për vete, nuk e kam për. Domthonjë që ta lëshosh kështu direkt në kompjuter, e ke sigur po edhe. Ja. Po nuk e bëj dot unë. Me fjalë, po s'u kënaqa vet nuk. Sigur po edhe rrobat zhuboravit me në rrugë. Shiko, me fjalë, çështja e teknologjisë ka arrit shumë lart. Po, faza që ka disa herë që thu, okay, ke përdor orkestër, kush i ra këtu me fjalë. Por ne e dallojmë, ne muzikantët e dallojmë. Po kam përshtypjen që do ta arrijë dhe atë pikën ku s'do të dallojnë donacionin. E ka arrit me inteligjencën artificiale, po ideja është që unë nuk e pranoj dot akoma, me fjalë, jo akoma, po besoj se do e. Mos thuaj besoj se do. Si ose realisht ka shku shumë, po ecën në mënyra shumë të shpejta. Mua më kujtohet se kam përmendur herë tjetër. Më kujtohet kur doli OpenAI.
doli emri i Mira Muradit edhe shqiptare. Unë e kërkova për t'i kërkuar në fakt ndihmë për atë projektin që pastaj ajo na ndihmoi për i vërtetës që bëm për këtë procesin e negociatave për të përshpejtuar gjithë për përkthimin, korektimin e tjerë që është diçka e jashtëzakonshme. Edhe nuk e haroj asnjëherë kur e pyeta i thash, po mirë ku shkon kjo? Tha, shiko tha, ajo që mund të them unë ta është ndryshimi i sensit të shpejtësisë së progresit. Për shembull tha, nëse për të marrë iPhone-in e radhës, pra iPhone-in e ri, pritet një vit, dhe ke ndorë dy produkte, njëri që u bëj vjetër, tjetri që është i ri, dhe midis tyre është një vit. Shpejtësia tha, e zhvillimit dhe progresit të teknologjisë me AI do t'jeta që çfarë është e re në mëngjes, do jetë vjetër në darkë. Jo, po kjo është Po patjetër. Kjo është mind blowing, apo kështu që ku do shkoj. Që do shkoj, po ne e kemi qysh tashi për shembull që në kontrata kështu shef për shembull që thonë a ke përdorur AI apo jo në muzikë, në krijim. Që është normale, sepse ka dhe çështjet ligjore pastaj drejt autorit edhe e ku diun. Ligji ka dalë që nëse është AI, krijimi nëse është AI, nuk e përdor dot për të drejtë autorit. Nuk thu dot i që e bëra unë. Është e qartë. Por ka tash një zonë gri që është ba kështu e jashtëzakonshme, se pastaj thu nëse e ke përdor, duhet ta përdorësh vetëm për që të ndihmoj, po ajo pastaj është subjektive komplet, se ti mund të thush që po më ndihmoj, e përdora thjesht për ideja ime ishte po në rastin ton për shembull. Shiko, unë them që se diskutoj me këta kreativët që më lidh puna ose më bie rasti qoftë me artist vizual, qoftë me arkitekt. Unë them që nuk është ose është edhe kjo punë. Pra, që ose kompozitori ose AI nuk është kështu. Do shkoj në edhe. Do vi momenti që edhe ti do ta përdorësh për një proces caktuar që sot ta bëjnë asistentët. Jo, normal, por është pjesë e programit si është pjesë e punës. Jo, është pjesë e programit, s'kam nevojë fare unë të futem në ChatGPT apo Claude apo ku di unë. E kam fut si pjesë e programit me cilin unë po bëj për shembull jam duke punuar me atë shoqun tim që punojmë në studio kur unë shkoj për detox. Se ata kam palestrën time, nuk shkoj në palestër, shkoj atje. Me ditëve të shtuna ose djera kur kam mundësi. Dhe nga dy dimensionali në fletën e vizativit, po themi kod tani nga kjo, me AI e merr në kompjuter dhe e ngre në tridimensional. Pastaj e printon me printer 3D. Pastaj mbi atë formë punon. Po. Edhe është e pafundme. Po, patjetër. Sepse për shembull punon mbi atë formë dhe pastaj vendos thua, okay, tani e dua kaq. Edhe përsëri e merr me AI, e bën aq dhe pastaj prapë mund ta punosh, mund ta bësh më të madhe ose mund ta zvoglosh, mund ta ndryshosh, është spektakolare. Dhe gjëja tjetër që është pastaj e frikshme, është se si modeli fillon mëson ty, fillon mëson nga ty dhe fillon bën si ti. Domethënë të vjen nga mbrapa në pikën që realisht ti thu sa mirë pas kam bërë. Sepse je ti po si je ti. Është spektakolare. Është interesante kjo punë se para një muaj po fliçim në San Francisco me ti me shoqe dhe me një
klient, me fjalë një koleg saj atje dhe po flitesh, ai punon për Google, ai. Dhe ishte ideja që mirë ku kemi arrit tash, po nëse shkohet tek superinteligenca çdo bëhet. Se tash janë të gjithë kusht arri i pari tek superinteligenca, që do të thotë që nuk ka nevojë më fare as për komanda, as për prompts, as për aty pastaj do shohim ku jemi si humanizëm, si njerëzim, me fjalë, kur të marri komplet kontrollin superinteligenca. Ajo është interesante. Jo, interesante është edhe pjesa e superintelegencës që ja tashohet trurit. Domethënë që ti vendos një chip edhe truri jot zmavohet edhe veprimtaria e trurit tënd. Shoqja është shqiptare apo është amerikane, apo kanadeze apo greke? Më qelloj shqiptare. Më lere në qelloj. Ti e paske pas fatin mrapa, ti përpara fatin mrapa dhe gjëmu. Kështu mra, kështu dolëm, kështu. Po ku njohët? Këtu në Shqipëri, unë erdha për shku për të incizuar në Serbi, ajo erdhi për taku prindit, edhe me njerëz Nga erdhi? Nga Amerika. Se dhe ajo kishte shku për studime. Domethënë ju ishit në Amerikë? Po, u takut në Shqipëri? Po komplet, po. Unë Los Angeles, ajo New Haven, këtu një natë, edhe po më duket se ka qenë deri në klasë të vit tret këtu. 17 vjeç ka shku në Amerikë. Është me koçare me origjinë, bjermi Trebicka, se në Shkodranët dhe koçare Xheku na njëtet i çik siç duket. Bojo që me çam herët? Avokate. Avokate? Po. Si quhet? Viola. Po unë Violën e njoh. T'ka thënë që njoh? Tashi, çka. Se tani mu lidh, se më the Trebicka, edhe mu lidh që Viola Trebicka është në Los Angeles, edhe është avokate. Edhe ne jemi takuar me Violën, po bën vite tani, se mbaj mend se sa po bën vite jemi takuar me Violën. Ajo është ime shoqe, Viola. Viola është super gocë. I ra fati dhe asaj me mutesh. Fati ty të paska, nuk. Po fëmijë sa keni? Keni fëmijë? 3. 3. 3 vajza. 3 vajza. Po ty fati të paska zgjedh për me bo qefin e vet, Me tham drejtën, unë nuk di të kesh çun, se s'kam çun, po deri tash shumë mirë, them Prishtinë kam siguruar. Çfarë po thumë ty të zien kush do mbjeri ujë. Ty të ka zgjedh fati me bo qefin e vet. Sa janë vajzat? 14, 12 dhe 8. Flasin shqip? Flasin. Se vinë gjyshrit, rrin atje dimrin, se dumne që t'jenë me neve, gjatë dimrit, dhe në verë këthe. Po ju si flisim me vajzat vë anglisht? Po, ne jemi të dy shqiptarë, 100%, dhe është e rëndësishme që të flasësh gjuhën tënde. Po arrini ta bëni apo bini pre shpejtësisë? Arrim, por çështja është kur diskutohet shkolla, ky është problemi. Kur sidomos Los Angeles, që nuk kemi akses te komunitet, te njerëz, te kështu. Po kur do të diskutosh ekuacion matematike, nuk ja te ekuacioni futesh ti besoj se. Jo, dakor, nuk futem unë, futet gjyshja vetë se është mësuese matematike, po e ama Violës. Po ideja është që kur diskuton për shembull mësimin ose projektin që e ka shkruar që do të lexosh që të shohësh ç'është duke bërë. Nuk ja përkthen dot shqip në atë moment, se është ora 9 e darkës, do që ta marroj të shkojnë gjumë, që nesër në orën 6 shohet shkojnë në shkollë prap, kështu që është ajo lehtësia, po ne për shembull, jo, me gjyshit flasin shqip 100%. Po mirë, në përndryshe me ju flasin shqip? Jo, flasin shqip. Për shembull kur jeni në tavolinë shqip. Po shqip tash, patjetër. Na i herë thotë anglisht e madhja se do të shpjegoj çfarë i tha mësuesja, ku di unë, po shqip. Po janë mirë kështu në shqip apo si zëri Amerikës dikur? Si zëri Amerikës dikur. Tashti nuk janë aq mirë sa duhet jenë, për shembull, por ne kemi vendosur do i bëjmë Shqipërisë këtë verë dhe do t'i marrim mësuese shqipje që të mësojnë gramatikën, se e flasin, po jo ashtu siç duhet. Edhe nuk e shkruajnë, nuk e lexojnë, besoj. Jo. Jemi mundu të gjejmë nëse ka një program online apo e di unë në fjalë, po nuk para kemi gjetë. Ne kemi filluar i ekspozojmë shumë në gjermanisht, për shembull, çdo verë shkojmë në Gjermani që t'i fusim në Gjermani në mësim 5 ditë një javë të mësojnë gjermanishtin, e kemi me qef.
Se edhe Viola ka i zyra atje dhe shumë e thjeshtë me punu. Unë kam një Po studio. ato kanë ndonjëra talentin tënd apo? Kjo është pyetje e rand, pyetje 1 milionçe. Unë kam thënë që duke pas si e shoh unë muzikën, që po që se nuk shoh një talent që është më e mirë se unë, që unë t'i dedikohem pastaj 100%, nuk i imponohem fare. Kanë talent, bajnë piano 2 herë në javë. Po e kanë si masteri. E kanë, jo i bine, janë shumë mirë në shkollë e madhja bile është pjesë e një dueti të mirë që bajnë koncert në shkollën të etash, që është i rëndësishëm, shoh pjesët tëm, repertori, me fjalë jo sensanse, jo, po di unë. Po unë nuk i imponohem, sepse po ju imponova unë, atëherë do duhet studiojnë 12 orë në ditë. Jo, është gabim. Është gabim. Unë e kam të marrë nga i matë pjesë pas që se më kujtoj gjithmonë se unë vizatoja vazhdimisht. Ai ishte komplet indiferent. Domethënë mazallah se i hidhte një sy vizatimet mia, do t'i shkoja, unë t'i thosha si duhet kjo. Edhe i me mëjtë, po foli dhe në fakt ai teoria e tij ishte që të gjithë fëmijët vizatojnë, gjithë fëmijët mund të këndojnë, gjithë fëmijët dhe mund të kenë edhe talent, por nuk është ajo që tregojnë kur janë fëmijë, është sa e duan atë punë dhe duhet ta nëse janë të lirë, atëherë kuptohet që janë për atë punë apo se janë për atë punë, se në një moment caktuar pastaj se po ju imponove, i bën një dëm shumë të madh sepse i fut në një rrugë që ai se ka atë zjarrin për të bërë vërtet për vazhdimsinë. Edhe pastaj bëhet një mësuese muzike. Ndërkohë që fare mirë mund të jetë juriste për shembull. Në rastin e disa veglave, piano, violin, nuk bahesh instrumentist i mirë nëse nuk studion, se është çështja e repertorit. Repertori ka vështirësi të tilla që duhet ta fillosh qysh 4 vjeç, 5 vjeç, se s'ke kohë. Është çështje duhet të kalosh fazat e repertorit që ti bish kapriçove të Paganinit apo koncertet Sibeliusit, me fjalë kanë shkruajtur kompozitorët gjëra të llahtarshme për atë instrumente, nuk arrin dot nëse hajt ta lemi herë fillojmë kur jemi ja 16 vjeç aty violinën për shembull. Kjo është ideja që tani se nuk mund të lë ikësh pa të pyet nga këta personazhet e mëdhenj që njohim ne, kë ke takuar kështu nga afër në shesh xhirimi? Ta nga aktorët. Po De Niro. A ke taku? Po kam pa film atë, patjetër. De Niro, Tommy Lee Jones, Morgan Freeman. Po De Niro si është në Zotni i burr. Është zotni, ja. Po, zotni i burr në shesh xhirim të imponohet me thjeshtësinë e tij. Të gjithë këto, jo vetëm ai, po në shesh xhirim të ky film që po fliçim shpara që incizohen në Berlin. Në të njëjtën skenë shesh xhirim, De Niro, Morgan Freeman, Tommy Lee Jones, Zach Braff, me fjalë flasim dunia 5 Oscar në shesh xhirim aty në atë moment. Njëri më thjesht se tjetri, me fjalë. Aty është thjesht si të bëjmë art, si të bëjmë skenën, si e do regjizori, bilaj kur ikte dhe i thoshte George-it regjizorit, sikur ta ndryshojmë pak vite dhe ja thoshte afër që mos e bate fare. Po isoj edhe Pacino e njësoj. Nga Pacino ke punu? Po, kam punu një film. Ai personazh. Tip fare. Ai është personazh fare. Ai është tip. Personazh fare. Po shumë i ndryshëm nga De Niro. Shumë i mbyllur vet. Ashtu? Po. Shumë De Niro është më direkt. Ndoshta çështje moshe, çështje ku di unë nuk e di, po shumë të ndryshëm. Por kur vjen puna tek puna, janë shumë thjesht, janë. Ajo nuk ka nevojë çfarë do thotë ai tash De Niro. Edhe të super përkushtuar. Po. S'pat fjalë tash për kësi gjanash, nuk po për De Niro thoshin që ka një deg të origjinës shqiptare. Nuk e di tash, ka thënë që një deg që vjen nga arboreshët, e ka thënë duket. Po çfarë ti thosh që jam shqiptar dhe unë? Po thuaj jam shqiptar dhe unë. Jam shqiptar dhe unë. Çfarë ti thosh që jam shqiptar dhe unë? Do thotë o sa bukur, pastaj ta ngjojmë muzikën. Ta ngjojmë pak muzikën do thotë. Dhe fundit që kam, sa shpesh ka në Shqipëri në gjithë këto vite, apo ka vazhdimisht për prindrit?
Po ja kam marrë tash këtu, po mundohemi të bëjmë një diçka, se më kanë pyet ç'thot Hollywoodi për shembull këtu. Çfarë ti thosh? Edhe I thash, o diçka, do bëj një recital edhe do ngjoni Hollywoodin. Kaq është, si çfarë themi tash këtu më fjalë. Edhe këtë po bëjmë, më kanë prit shumë mirë. Po e bën me kë, me orkestrën? Me Teatrin e Operës, se ideja ishte që kam një koncert në Spanjë, po bëjmë një recital atje dhe më ftuan mu në shtator. Dhe më thot Viola, recital sa bukur në Spanjë, do shkojmë shumë bukur. Po më tharë, po në Tiranë, thash, po le Tiranë, tash se është gati, po ma bajnë ato, s'ka. Po të nesër pastaj thash, ore priti se. Mirë të ka. Jo, mirë tha, shumë mirë, po pastaj mendova në Tiranë, shumë bukur në Teatrin e Operës, bravo, ky drejtori që keni këtu. Djali mirë, shumë perfekt. Kompozitor vet, merr kuptohesh. Pastaj thash, po si do bëjmë koncert në Tiranë, dhe s'do bëjmë koncert në Shkodër, ku rrjet. Pa tash recital në Shkodër, s'do ja çojmë Shkodrës. Atje në bashki 150%. Wow, sa mirë të ka shku mendja, do të ndihmojmë. Me fjalë shumë mirë që është në Shkodër, I takova çfarë të duhet, ne bashkia do ndihmojmë. Po do bësh me orkestrën e Operës. Po, edhe në Shkodër. Po, edhe në Shkodër. Se nuk bëjmë dot prova me orkestra ndryshme. Po jo, për qartë. Pastaj thash, po është shumë dhe në Shkodër, po nuk e lëm dot Prishtinën tash I gjysmën e kombit. Kështu që Prishtina 200% jemi mirëseardhur. Kështu që u kriju tash pastaj ambasada tha, do bëj koncert për 4 korrik. Jemi dhe ne të interesuar të jemi pjesë e kësaj, sa ide e bukur, kështu që është futur. 4 korrik do bësh për ditën time. Shikon, erdhëm të festojmë. Por veç më thanë që 4 korriku është diçtune, mos e bën, thash. Edhe më mirë që është diçtune. Jo, gjithë në plazh, më thanë, kështu që mos. Jo, ç'e plazh. E kanë lënë me 6 këtu në Tiranë. Kështu që po bëhen 3 performancat në tjetrin koncert. Interesant, ne po përgatisim një koncert eksakt. Oh. Të njëjtin me muzikën e Ennio Morricones. Është I biri që e bën. Po, e njoh birin, inxhinier. Nuk e di, po ai e bën këtë lloj formati, edhe bashkë me ata po bëjmë këtë homazh të Ennio Morricones. Kur është? E jemi lënë në 9 maj, ditën e Europës. Është herët, shumë mirë. Pa I ka muzikë bukur Ennio. Jashtëzakonshëm. Kam përshtypjen që është kështu I shenjuar në një epokë të kinemas. Po. Pra nuk është muzika e kinemas sot. Do është si klasik I kinemas, I jashtëzakonshëm. Jo, ai është piket. Ke thu John Williams, thu Jerry Goldsmith, thu Ennio Morricone, këto janë piketat. Ennio ka zënë vet, bile më thon atje ti se ç'ke diçka, se unë nuk e baj kastile që. Po, është. Unë shkruaj western me fjalë cowboysat, dhe më thon se ç'ke diçka, sa atë na kthehemi mësu të ngjuar ta podin të mësu zhos profesionistin. Po është edhe mesdheu, është melodia, është çështja melodisë. Kështu që besoj që është legjitime tani në fund të kësaj bisede që të kërkoj të na vësh pak nga muzika jote. Me kënaqësi. Duhet ta shohësh se është komedi e zezë. Shfimiri apo gaca? Ka një 2 vjet, 3 vjet që ka dalë në Amerikë. Jo, në fakt në Amerikë doli vjet në maj në Amerikë. Në Evropë ka dalë më herët. Cili aktor është tjetër aty? De Niro, Tommy Lee Jones, Morgan Freeman. Është ky me të gjithë ta, nuk e kam parë. Po është komedi e zezë, është shkruajt nga ai që ka shkruajt Midnight Run. Po I njëjti, George Gallo. Humor kështu fantastik fare. Unë do në njërin nga 3 recitalet do vi. Nuk diskutohet. Po patjetër. Ky ishte shqiptari që sjollëm dhe patëm privilegjin të na pranoj ftesën për të përmbyllur një javë që I kushtoi diasporës.